Thank you.
Thank you.
Ka
Kahvi uğradı, ben onu da yapıyorum. Hallo,
Eu, thënë për e burë, lumi ti për shnetëton e sholla 50 vjetë me që mërimore që paske të shimo. Sa falem një zhjotë tonë. Sa asha më rinë në ishen këtë jetë tonë të që i ke bon që në një jetë. Kalëzëm në ishen. Sa po për të kalëzëj. Sa tukë batalë shumë, sa bukë bërë, plëtë shufra, sa e më rinë. E më rinë. Edhe vërtetë. Bënë. Sa dhe te shabo, sa e djerë që lakë, sa dhe këto më rinë. Në vendë kunde. Sa dhe droma 2-3 në barë, sa zjerët fija, sa e më rinë. Ishi të vërtetë këtu. E vërtetë janë, vërtetë. Ta që shka për ta mërmenja ku në shodit me të tërshit. Aaaa, sa kom ta. Shumë dhe fërjetë mojë dhe ko. Këm i kjellë pjofi, që në një vjetë. Ta qëra kon respekti, a kon nera, a kon energia, a kon dashlinjen, a kon dësene për që moralin e shana të. Ta të këtu sa nota me ditë. Ja, ka ndryshumë. Mandan që të parë. Ndryshime, ndryshime të nojë. He? Ndryshime të nojë. Ta kërë boj me në mërë, dojtë va se na kemi orë bukë shumë kreje, kreje. Qa? Qa i vitë të u bon bjerë. Qa? Qa? Shfar dojtës ma, dy në dojtës ma dhe të honën të këtërë të dy, në tre. Qa si? Filim ishëm dojtësëm këtu ishëm dojtësëm të dërokit. E 96 në kom të duke da. Po, qa? 96. Sprava s'ke arro një. Era me shpirë të poshtë të ti të shvori avroa i gjona. Po, avroa në njuf, të njuf stara. Po, e më të poshtë një. Da, të me një shonë. Qfar dorsh me, qfar nejë, qfar mua beti, qfar kongë, qfar sanë. E të shkuri mendoj unë ato sanë, që shkërkuma atëhe, që shkërësët, shumë diferencë mojë. Shumë diferencë mojë. Lesë të shën, in sonin e mërësërdoja, hajvorin hoja. A kon atëherë do shkon me përbura dhe përbër Allah, po ka pas dashni, ka pas budzim, një kanë do budzim shëshujt, edhe që a kon shkava atëherë, qëra sërë që kësuhë, gjithë bërë e ka mundu i bërë. Qitash i sholla më dhullim që në vetëm. Bash për të fjorë të mina, për fjërish të mija që bi këtë pitre gënë, na i mi knosh me kam drenosin, me kam kjuja. Edhe na i mi knosh gjithmor me kam kjuja, gjithmor e kimi ngu, i kimi respektu. Ju farenderi shumë që përrim sonde këtë ne, këndërë dhe Sarihin, edhe Sarihin që në ka bashku me farendera, e këtë ne që përbojna, të farendere shumë. Ali Krasni që jo mbreti kam o sakon, koha ta që e bandë retën, nërë bandë hajë bandë shumë, të farenderojna shumë për këtë nejë. O, nërë po që e dërak të pila, shola gjithë o vimë zime për mirë. Farenderi. E, se këto është janë e kanë majtë potën shqiptarë. Po. E kanë rrujtë traditat, kanë rrujtë kulturën. Qashtë. Se, popëll, më mirë se popëll shqiptarë nuk ka. Nuk ka, e vërdet, e vërdet. Edhe të ima, edhe besnika, në gjithë e kasë. Po pak që tash mas luftë i tru, i mi rëshit pak, për shosë. I mi kalut, kalut, si dhe të tonë, po është i ndryshime të noja. Po shku me Europa, pa tjene. Po. Se dhe tjene Europë. I ka orë vlavë i amiki e ti, se të nërë, së nërë komunistë të ka mund të full t'i fjolla të i dhe ka hecaj. Se ka shti marina hec, o ti me mishtë në buke me po ma vete, së ka konë për para, gati qaj e e vërë. E kështë është në gjak, vjetë në televizor, i duka gjinit dhe t'je ka njërës me që më ati. Ka, ka. Gazetari vetë ke tha ojtë, ta ma di që mirë konë njërëzit atëhere, pa shkull, atasht ka me shkull. Tha pasha ogjën për të japë me njerë. Tha ma di që mirë konë njerë, tha tërë pashkullë që këta sëtë për shkullë.
Kërë shka tha plakit. Po, po. Qyrë tha oqë. Tha atyre pleshtë atyeshit, njështë atyeshit, të vëmën këni i pa morë në vestën, kajshia, mahova. Shko ishin të thaburat, tja qishin ka pokin ato, tha se nishin më zhenu. Por ka tunda. Tha të përshyri në parlament aty, aty, tha, apo dhe lënë ka sjetës, apo dhe mi kallë dromat, apo dhe mi thry gjomat. Apo dhe më rrejt aty. A që shë vërtit, a? Me shka shkuhun ata? Shkuhun me shërkje që të di, tjirë që ti, e borë, shalë shumë, jelekat, që shtikin, ka puqin e borë. Qëli borë. Qëli borë, që shkuhun e borë. Edhe zonë venin e borë. Edhe zonë venin e borë, ljodhën mjes 37 shtetë. E ka në zonë qartë, e gjithë qartë. Eshe në vetë. Me vjetët e vjetët. Me dy instrumente, sërë. E. Me dy instrumente. Me dyshtër, me shërkiqet e dyshtër. A pomp me shkallë që shumë. E, du të miru të raditat shqiptore të ura që i kena posh, që shka posh kur farë. Shtetja, kur shka posh, me vishë të ura, me kulturë të ura, me të rëmi të ura, shka posh. Po me ata për qa shlirë se une isha i tyne. Edhe thamë, edhe për burra, të dhe herë dhe qikulata ka ka pasë lezet me hangër, të kone sheshme. Bombomje, jam e se në të tojnë. I këshërësha une, po ju kam zhova drejtune, të qërë të shka njerë drejtë. Thash pasha zhotin qikulatës kam në shuhu, jeshtë thash. Qikulatë është që e që ju kone dhe shashën ma të angja dhe ma të mira. Ta është po guha në ka plak, ta është shqisa të guhes nuk e minësi atëhere, ta të dëvëm në ka në prish. E ne përzirë e redhë qikulatës me e dëvëmit, ta se me boj me veqë atë dëvëgjë, ta shkut t'ja dhe e shraf shi dhe hanë, ta shkut t'i që më njari. Po ka me herë dhe se me neve në doken, neve në doken, po kur t'ja nisin këta tritë, me bo këta fritë, me nga po, që shke në rënumë, nga ka njerë, se une i te si të mi, se une ka dojtë drejtë, që në djemë more, që atë që shë vinë që, une isha qikë me jenaj, le e shumë, vesh në dojë këni farë, në vitët që shtava jeta, i bëgë që më konë, ka zvjeti këmë bëgë, për moj menë shumë mirë. E gjo. Që atë, kur arë ke më qava, ku t'ja fut ke veri me fri. As, peja tyhit, dheri që aty bëjke një sinet i vogël, nuk kishëm ide me boni me mbyllë që ato se me boni para hajat që i dojnë që e nashë. Këto krejtë mirat që ka i thetë, kjo është shumë e vërtet se është kanë qenë. Dashmija është intereson të këtë popullit, gjithë bonë kërë nga ka orë ngushtë duhë minan me zvejtë. Sa jemi konë në në kupim, jemi dashtë sepse që kemë pasë ka shkujmë, shtetën e kemë pasë të njëni tjetëri. Si jemi shliru, jemi bo, i zët i shpis në halas, jemi mësue me bu më konë i zët i shpis. Cikur një thmije tim, kër e më vretojnë, një që nënë e të trenë, e rehin e, dhe me thonë edhe të të rritet, me marë, me i thonë, bënë shpi që ta është ti, një që një probleme i kohaj dhe i të bëhat shpi. Por unë e mendoj që shumë të mira të aty në mentale që kanë thonë.
mendimtare, po nënshore. Ka qenë filozofin veti e kohës, që edhe sot me e përna hinë punë. Atë Gjemaj Lëbriz, atë ma Mora Mustafa, sa që përdi dhe përkër e Haran Shabani që tyne. Po, ato duhet me i marë, mësë me i harruë, po duhet me i lëshuë Amerikanëve, Anglezëve, Gjermanëve me i nëzame teknologi, e me hesë dhe na për para, se të të rrugë në skemina. Ato kam në bështë atri që janë që ku këshyve që atje, edhe të shëtë marë hobe. Ju me ju pënovë zemra, në një mjani zemra. Me ju pënovë zemra. Veq edhe që to për ka dhej, që më pënë të vetë. Që në më ngashin që në mjërë, ka të pënë shumë. Po, po. Gëtare, që njëri këtë pënë shumë. I ditë boba se në meqë ata, edhe ishë në të po në vëndë. Erdhe në Amerikanë në po në i konka, erdhe në i pretën minjën aty për të shumë. Që mi mori t'i gjenë gjartë në mosë, a? Gjartë, shumë i zotë jo. E edhe i presën minja aty që shmojnë tëmë edhe, për i thomë falem njerës, nga kini kështu, nga kini njerës. Shka tha Amerikani. Tha falem njerës, dinja zotë, i tha dhe t'jem me t'ju. Ti ja këthy pushkën shkallë. Mas me pas këthy pushkën t'jem, tha, t'jem dhe ju shkallë, tha nashke po shkallë. Tha ta një dinja njeve, falimdeje që në shtini zotë i menë, tha gjuhtën e fitum. Tha por do të miqerë që t'ju shumë, me punu shumë, mu mosë të shkir fitum. A këtëm pune, në mandatë. Tha se, jo me të mosë të shkir që të kushtë, po do të mosë të shkir fitum. Masër, ma ka lajo me bon, se me mojt. Se me mojt, va lajo masër. E, qështë të mojt. Durakus nga kam dhej njëre, duraku. Ta me shtë olit, shumë dhët mi qërë qëtë me përnu jo, u bon dhe shkirë. Vazjaliat ka tregu duraku ty, që shi ka thonë komandant Gullit, ku më luf, mi varatë. Ka dhej që në shkurt edhe... Ista ka dhe njësë. Ti ka dhurë parë drejtë për vore. Ja, me komandant. Ja, ja, ka dhurë. Jo, kështë e shparë. Ja, ka dhurë. Ajë, durak, ajë. Ajë, qëtë të majë. Lësë, më të fajë dhe dhe. Kësi, ta komandantës, një aprishë një dhe se e kam jara. Ishëm luftë, ta lesu kështë e dimë në tonë. Që të orë në imi konë. Ndu bërdova, ja, ta e këtu i këtu. Tu s'ke juve tu ka mëshëm në përmohënë në përta. Po, tu liftu ka pake, ere gjëtë e shkit peqa për tukër në arra një granatë në të rrinë. Në arra, shtërpik i pak në për të dyre, di ka në rrëgë, ka pak kombe, po ju, ju plëmë korta. Ere, po pëdoj, më u ishë në une, aty... Guri që avdurës në liftu. Ha? Guri që avdurës. Guri ishë me... Atë të shtëgjën e vetë të liftu me ta drejtë për zetë, bolë për bolë. Hajde të ashti, roja e granotar të ashti u frigur të putë, ja këpari shumë u frigur, e granotar të ashti vinë tjera të edhe, dhe da bëjë që i kejnë dhe, po pëdoj mu ka me shku. Una teritorit e ma të ishë në lirën të rritë edhe për di, tham, ka lyhë kërnaqër, lyhë kërnaqër ku janë konë i lirë të në herë, këthojmë, a meta ja. A që ashtu i thëmë valo të dy valonë, thashtë ti të poshë që së gjyke me traktora, me kjere, por nuk shëshin kjere të traktora të jetë në vend ku ndeshën me hina, atë me që në manarda për mole e popëzi me hinja të poshë. Edhe varë gjinja, në dy jontë ishë një farë rrugë e kështu së për mahalë dhe në për katonë, me i përkryk të poshë. One me një kusharit dhe me një tesak, pi përqilën gjinën edhe ishë edhe matosën o, a, një zërë që në kështë në kërë. Dhe rrështë në naltët për fërësërë. Edhe, shka me bëta është, po i kinë poplit të pleshë për zohënë një djali emi, që bashkimi e një shpend tjetër e ata pleshë për kafën. Po, më vishë për gjutë për gërë, dhe për pleshë për i vëtë për t'i gjutë për gërlisë, me hesë ma shpetë komandantë, që si shë atë i shumë nga da ushtarë, si kodë sa ne të hinë, a ne i dhëmë një vërmoli, kërë ne ka i mali madha, ne.
edhe mos me qumë agat, po vjen një të poshtë. Unën ke shpat, ata nga shpat. Nuk s'ta rrug? Të poshtë të shku nga për orën dhe për rrugë në orë. Nuk s'ta krej, njerë, plët kolonë, kame, tesha dore, të shku me hinat drygë ku dhe shune. Po vjen të poshtë aji. Pa u ikni, na bol për bol, aji kërgjë. Edhe të orë të poshtë. Fëmija piskat. Fëmija zme piskat. Fëmija. Pa u ikni. Këta ma ti të zohë i shafë të dhe atër në bëshafë. Ja, të dhe dhujtë, që në të ikimi. Vese në olë, ali, ali. Pa u ikni se guri ka shu pikën. Va, u ikni se komandant guri ka shu pikën. Va, tu ikimi e në olë të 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 Rama ti po shpjeti, komandant Guri, ka di. Po, bre. Bre, bre. A moj i Grishirë. Ja, ja, edhe njëherë ka të zëmë, ta që shke thonë. Wow, tu i kje me e ta qmi shanë, u kje komandant Guri. Guri në të në rogë. Guri, o pas të rogë së të me rogë. E, këtë e ka të zëmë. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Yeah, hey, I
atyre. A kondër si ma meti kur a hinë duhë me... Në qifor. Meken me gjitha. Në qifor. A kondër t'ja di atëtorë, kondër t'i meri. Por, e ka qitë shahirin për pora me mojtë t'ja muhërën, edhe me këtun kondë patriotikë. Edhe t'ja di edhe t'i meri, tha i tharë pëse, tha jam ame, ta di kushirë në tha di hirit kodjë. Tha po shahiri mi prind ushtrijës, i këndër kongë që i maservatorin edhe ushtrijën miro luftës. Me vëllet me hinë luftës. Me vëllet me hinë luftës. Qashtu. Dhe me thonë, kone për i kamerë ka po shahira. Po shahiri e kongëtori ka në diferent modë. Po që shë. Që po së të më reshë? Në dhe ju thonë, në pse bohen luftrat votërore në Balkan? Edhe të mërmi edhe shqitni halëtën e Evropës, shqitni përtuara halëtën e Evropës edhe shqitni Balkanin, katër stingën më të bukrat në Evropë. Në aspekt. Në mërmi shqitni bregdetin edhe bregdet e tjera, dhe i sponë shkoni atje, e është bregdeti maj mirë në aspekt shëndetësor, zavje, ka... Po jo dhe gjitha të. E me me shqipni ka naftë që Greqia po pretendon një amore që atë pizën bashkë është nafta, ka shumë naftë Shqipria. Kur daqë një pizën e tokës, në thëtë e ka tokën bregdetin e cekave, në thonë ato, në aspekt turizmit e këto, edhe varmallet uj ka e dy tash matë nërvegjisë, nëse dhim me menagjuhu në këmija, ka një të lesë, dhim me menagjuhu në mërkëre. Kajtë lejtë e minerale, kur ka fërë Shqipria, në mëse qitë një ashtë Kosovën e këto pjesë të mejë. Edhe, kur t'i mendin gjitha këto, që i thash, mëni me anë në të fundim që aja është parajsa e Europës, që ka falë zërë, edhe rasisht jemi në Shqiptarët autoktonë. Edhe të që ka në kohën e Osmanëve, ata kanë me pretendu në morë Evropën, ka që janë si një lojë NATO është tash që është atëherë ata, po në zemër kanë dohtë më nojë këtu, komën me qitë, të që ka qitë që bëja në bonë të që tash, komën për shantë. Edhe sërbë të bugarë të italianë të gjithë pushtuës që kanë kalu edhe... Po, pretendimi ka qenë pikrësht parojës a Evropës, e që nga këtë dikush njëri nërë. Në tëtë edhe këtu, faktikisht, luftu në Amerikë e Rusia, që të luftën e fundit, sërbisim që i fizikisht, dhe me thonë djallit të Rusis, anë nërin direkte me një luft të tëtë, provokative, fitoj Rusinë edhe Qipin, që ato të Qipin për i Balkanët. Edhe pikrisht për që të arsyje e në bëk të luftra për mas shumë dhe. Luftra e dikë botërore, ku të marrën mes të dyu, ose s'pëdu një lëdhë shumë, po për me kuptu procesin. Dhe luftra e dikë botërore, është lufta ose quët shepulli i naftës, i arit zi. Gjermant me Italianë dhe me Japanët nuk u koni të liri budalë, po dhe kanë boni farë aleance, edhe me kushtue botën pasurin e naftës, kushon. Edhe Gjermantin shumë dhe Rusisi, jo që kanë marak në shkumë mërëdhja atje, po dhe i më baku është naftë ka e gaz ka, aqë të. Edhe a i më shonë për qatë strategi, edhe këta fnena edhe dojnë me këtë pjesën në Azizë, këtë me marë me shtimin sistem. Kjo lukë vazhdojnë, halalim të me arit zi. Ta shenë në të superfuqin tira që. Edhe, po du me thonë, me një fjallën që tu ku jemi na në Nërvej, në Balkanët, në drogat shqiptare, kur më të harrojmë që gjithmonë kemi me qenë sulmun për me pretenduë se jetojmë bashkë në parave së të Evropës. Ose në rrëve s'u jam se këndohet. Aj bashkë. Aj bashkë. Ah!
kamar. Që që e mërë t'ja mërë t'ju janë. Daj lejt, daj lejt. Daj lejt. Daj lejt. Daj lejt. Daj lejt. Daj lejt. E zohaj, e zohaj. Shodrije, ojnë të kanë punë që uëmë.
Oh,
hanet, u hanet këtë jetë. Mora shumë, ah, mora i dhe. Këtë të mjek, lozen u a kërkula, u e të është për muë. Why just the poker goes so Faleminderit.